Jo të kuptojmë tipin tënd, dhe ke selektive. A, unë e vetën s'e kuptoj e tani me, me kupt... Ja, problem. Ky s'e kupton veten, ky s'e din... Ja, unë s'e di vetë, jam tu lyp veten, kom marrë me lyp veten këtu. Po pyetje normale më po të bëjmë që të kuptojmë, domethënë me femrat kështu je përgjithësi gentleman apo selektiv? Jam gentleman edhe me krejt, Jo, edhe, edhe nënës tem, ja qili derën kur të hen kerr, pa. E mos je tregu. Gjithë. Jo. Ditën e parë kena hi, ta kom jop dorën qështu, ki thomë, nuk ndihem mirë. Më ke, ma ke lënë dorën virë para keve. Po okej, ta pranoj Jo, edhe jo, të respektoj. Dorën kam thënë jo, se nuk dua unë të etiketohem me një mashkull, dorë për dore dal mbi. Po ja, e, Ajo është pjesa personale e jetës time, se ti nuk e dije, a jam e zëme, a s'jam e zëme, Kuptoj a kam totalisht. dikë që dua, po sikur ai që po jam dua, unë të gentleman shoh edhe me edhe ty, është si xhelos. ti shumë të kuptoj. Unë e muj me Nuk është thonë, gentleman t'japësh dorën, gentleman është po. në bashkëbisedim. Jo ti të më japësh dorën mua dhe më thu, po unë dhe në ha ty kështu. bisedim, o Alba, o Alba, unë unë shumë të respektoj, ti e din, Jo, jo, fort. fare, nuk është respekt ajo. O, Kush ta mojti më rëgje krahin? Kur, kur ka padrejtësi, jam gentleman. Bullizimi nga ana jote, dhe Ja, të më s'kam thuash, unë bullizim. ta ha ty kështu, a, Ja, a pra atë me unë ta ha, lëndrimin jo, e ti? pasha zotin jo, se Unë ta ha ty s'ha kështu. ne, se s'di Po ashtu. ti e the, kamerat ka për Ha shu, ty. për bike she si, si konkurrent, amo ti dush me kuptu, Ta ha kështu, jo, nuk përdora si se fjalë. ja, është ti thove fjalë ta shumë ha, intime. tash po thu, Të ha, më ha. thash. Ja, ta ha, tho, pasha Allah. Ti e përktheve. Pasha zoti s'po të rraj, po anë qysh dush ti? A Po po ti pa a je ha. serios në biseda apo si je serios? Se Po. ti sa herë që Ta flasim Jo, për gjëra të serioze. hata, edhe po bona Ti si shkon tim këto fluturon si momente. fëmijë dhe heq komplet shikimin sy sy, se unë jam e sigurt që ti nuk e përballon dot debatin dhe po e shoh shumë mirë të ty. Debatot unë. Ti edhe përkrah bullizimin, edhe i thu një femre unë ty ta ha kështu, domethënë Nuk si tha patate Alba, kur e Alba fut në tha kokë. se të ha, jo ta ha. Jo, ama Kjo është mja, kryt është mja. Kom, a ky është kontradikt fjalët me vepra, se ky thotë unë me gjithë femrat jam gentleman, kurse je Jam dhe. selektiv, nuk je Po gentleman. keq si bëj more. Gjitha. Mi qu në anën e kejt, tash ti. Dhe thash, ke një përgjegjësi që t'japësh shembullin. O, loj, loj, Ke loj. një përgjegjësi pak më madhe ti si njeri t'japësh shembull, se ti je edhe Keve edhe prind, kejt në honë mi qu. ti je edhe prind. Nëse Po shyqyr që jam. Një mashkull ja bën vajzës tënde i thotë. Ja, në "S'ka kuptë, gjë që siguron, e, bullizoj se baba me ju dy tha që dur. është hit bullizimi." Me dy dur. Po, mendoj pak gjërat që i bën, se nesër mbas nesër ju a bëj fëmijëve tuaj. Edhe Jo, thua, inshallah "S'ka gjë s'ja se bën baba kërkush jote keq." përkrahu këtë gjë. Ja, unë keq, nëse e një keq. Do ta mendosh pak përgjegjësi që ke këtu, si Ku, ku. Hej, ke fitu pasha Allahin. A, apo, a pja do Fmit me mos ja besim? përmend. se- Nuk ka nevojë, nuk di pse. Le fmit mos ja përmend. Po, së- edhe mu mi prek, ata kanë me ardhë, kemi po vetë si çfarë edukate kanë edhe kemi po vetë. Kome edukatën. E kam, sh- o super, o nëna, Nuk është edukata. I love you. Fjalë bukura, edukata është në situata tensionume, ti e respekton ti. Për edukatë s'ki nevojë me fol, po Ti përkrah hajt, fol. bullizim, Ti përkrah edhe të ha unë ty kështu, edhe ti Ta- Unë thash të ha ty kështu, po ti të ja fjalët e tuaja, unë po përmend fjalët e tuaja. Ku është respekti për femrën këtu? Ti shife si qesh kur dikush përmend se çfarë ke bërë ti. Ti ke përgjegjësi pak se ti je prind një herë të parë. Në të ardhmen mund një mashkull vajzës tënd ti O, të bëj gara, veç që ko për me është. Përmend fenomenin. Mos ja përdor fëmijët se i ka jashtë. Kupton ti se çfarë mesazhi jep? Dhe i thot, s'ka gjë se Ja, baba jo tha po. që hit është kjo gjë, mund të ta bëj edhe unë ty. Ja, ja, unë sa qa të unë më E kupton se sa peshk ke ti këtu në Big Brother si figurë 91 prindi që je? kile. 91, fiks. Z- e, A i gore a kështu për me? Nuk e di. Po që ato që s'din, Vetëm e shoh që fjalët e tuaja bien kontradit me veprat e tuaja. e pas kam mësu qëto kontradit, dë me shkuq. Ani edhe ti e pas ke mësu qëto me thonë e pas ke mësu, e pas, pas Bravo, ke mësu si për bravo, mu. bravo. Po do me ek pe goje, e pas ke mësu, e pas ke mësu. Ti përse ta them? Ta them që të reflektosh pak. Se unë nuk kam asnjë shans këtu që do ta them pa vëmendjen e kamerave, që ta them që të ndihesh rehat, që s'ka vëmendje publiku, që fjala temi realisht ne të dy kur ta them. Amo sinqerisht e kam mbaje mend, kujtoje çdo moment që je figurë prindi këtu. Mhm. Edhe ke një peshë pak më ndryshe. Jepi, Alba, jepi. Po jo, më po ta, o ton duhet ta mbash mend çdo moment duhet ta kujtosh te vetja jote këtë. Normal. Qëto e ki me vend? Qilja derën? Veç pak, vi- erdhe. Hajde. E, kapu me këton, se s'mujën, s'po kam energji. Vetë se çfarë bëj me jetën time, nuk më tregon ti mua. A, e veç kja hokë që del. Ti kapu me A di ka. shumë kafe me këtë dorë asnjë. Jo, shyqyr. Den, Ta them shumë e mirë. sinqerisht, o ta. Me ty po flas. Po po të ngaj dhe. Ju se po, me të këshyrë thu bëllezim, po më këshyrë. Jo, unë nuk jam ai tip, po ta mendosh ti ashtu mbaje për Ja, s'menoj. Jo, mërtoj, zot. Po mos shikimin me sy. O, zot. O, Alba. Okej. Jo, unë kur nuk e kam shpejt që është bullizim qirësh. A, okej. A bën me të këshyrë tash? Okej. Jam, edhe shumë jam.